patëm knajsin që të dëgjonim La Gitana të kompozitorit Kreisler, interpretuar nga Shkëlzen Pajaziti në violin. Një violinist i ri me ambicie të madhe dhe talent. Gjithashtu, kjo pati mundësinë na krijon të këtë atmosferë të këndshme për të filluar ky edicion i 18. Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma. Ju uroj mirëseardhje në edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit. Një traditë 18 vjeçare tashmë. Dhe duke hedhur syt në audiencë, arrit të shikoj disa fytyra, të cilat na kanë ndjekur që në edicionin e parë. Dhe i falenderoj sepse nuk kanë humbur asnjë edicion, duke i kthyer kështu traditë për qytetin e Tetovës këtë festival. Falenderoj gjithashtu të gjithë pjesëmarrësit dhe të gjithë ata që po na ndjekin nga ekranet e televizionit. Faleminderit dhe mirë se erdhët. Dhe sigurisht që për të hapur edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit, ftoj në skenë drejtorin e festivalit, zotin Shaip Emërllahu. Të nderuar zonja dhe zotëri, të dashur poet, mirë se keni ardhur në edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit. Në çdo hapje festivali kemi nënvizuar dhe afirmuar rolin dhe rëndësinë që ka poezia, arti dhe kultura në njohjen, afirmimin dhe në ngritjen e modeleve të bashkëpunimit në mes komunitetit krijues në radhë të parë dhe pastaj aty me publikun. Mirë po, bartës të kësaj performanse shumë dimensionale dhe komplekse janë njerëzit bartës të këtyre nismave të bukura. Ata me shpirtin e artistit, me ndjeshmërinë e tyre, marrin atë gërshetim realiteti dhe secili në mënyrën e tij matematikore e ndan me lexuesin dhe me shëndetin e tij. Kur menaxhimi nuk është baraspeshues, ndodh lëndimi dhe doza e lartë e gëzimit, që të dyja jo fort të shëndetshme për krijuesin. Bëhen pjesë e fatit dhe nuk njohin mosh. Për pasoj, ik nga zona krijuese në atë të pavdekësisë. I till është edhe fati i naim frashërit. Iku herët. Si mund të spjegohet në rastin e njerëzve që morën për mbiemër ditët e naimit? Si poetët e drejtorisë së festivalit Murtezan Arifi dhe Ferit Ramadani. Ata u lodhën nga monotonia e përfytyrimit dhe nuk shpërthyen në shumë dëshmëri, si thot Wallace Stevens, apo ndoqën motivin mistik të Bermondit që të vazhdonin të shkruanin poezin për të gjetur Perëndin. Ata, kur këtë se prekën në poezi, u ngjitën vetë atje fizikisht. Ne sot lutemi për ta. Tani që kemi një sfidë të re, ku një tjetër antare, tjetër e bordit, poetja Silke Liria Blumba është në një betejë të ktill në një spital të Berlinit, ne lutemi me zë edhe në emrin e tuaj. Ajo, si një fituese e çmimit Qiriu i Naimit, si pjesë e drejtorisë, me shprehjen e përkryer poetike, afirmoi elementin iracional në poezi, kontribuoi dhe afirmoi festivalin, Tetovën, shqiptarët. Drejtoria, duke vlerësuar tekstin poetik dhe veprën e shumanshme të saj, si dhe duke dashur të bëhet pjesë e energjisë dhe motivimit për të vazhduar betejën e imponuar, Silkja jonë, ka ngritur një çmim letrar me emrin e saj Silke Liria, si dhe ja ka ndarë titullin më të lartë antarën deri e festivalit. Zoti qoftë me te. Të dashur zonja dhe zotrinj, në fund më lejoni të hap edicionin e 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë Ditët e Naimit. Dhe tani do doja të ftoja në skenë kryetaren e komunës së Tetovës, zonjën Teuta Arifi, për të përshëndetur festivalin. Të thuash fjalë përshëndetse në një festival poezie nuk ka qenë dhe nuk do tjetë ndo një hedhë gjë e letë. Të kesh qenë dikur shkrus i poezive dhe të flisni prej perspektivës ta saj që të mund të bëni me për poezin diçka më shumë, po ashtu nuk është e thjeshtë.
Me gjithatë, dëshiroj që të shpreh kënaqësinë e veçantë që jam sonte këtu në këtë ngjarje, kënaqësinë e veçantë që Komuna e Tetovës ka për të përkrahur këtë aktivitet, ashtu si shumë aktivitete tjera kulturore, për arsye se për ne ky është një obligim të cilin ne kemi thënë që do ta mbajmë edhe në të ardhmen. Vlerat sublime të poezisë, vlerat e larta të letërsisë, ajo e cila ne na bën njerëzore, ajo e cila nuk na len asnjëherë vetëm duke lexuar dhe duke njohur të tjerët dhe vetveten, është ajo që e bën të njohur edhe qytetin ton. Prandaj sot jam jashtëzakonisht e kënaqur të jem kryetare e një qyteti që ka në mesin e shumë festivaleve tjera, festivalin e poezisë, një festival ndërkombëtar i cili i tejkalon kufit e qytetit ton, i tejkalon kufit e vendit ton dhe del aty ku e ka vendin arti, do me thënë aty ku është Universalia. Prandaj, ju dëshiroj që të kaloni një mbrëmje jashtëzakonisht të mirë sonte pikrisht. Për kënaqësinë e të ftuarve tan, ftoj në sken Barda Tahirin që të interpretojë në viol dhe Arlind Pajazitin që shoqëron në piano për të interpretuar pjesën Lamento të kompozitorit Juan Ignacio Lopez.
Dhe tani, erdhi momenti që t'ja lëm skenën poetëve të ftuar që ta zotrojnë ato me mjashtrinë e tyre. I ftoj me radhë që të ulen. Dhe për të plotësuar atmosferën e kësaj mbrëmje, ftojmë në skenë zotin Jeton Pustina, i cili do të shoqëroj me kitar interpretimin e poezive. Gjithashtu, ftojmë në skenë aktorin Arsim Kaleci, i cili do të interpretoj poezitë të ftuarve në gjuhën shqipe. Do donim vërtet flisnim gjatë për poezinë, por më mirë se flet vetë poezia, ç'mund të themi neve. Kështu që unë ftoj në skenë poetin e parë për sonte, Dionis Kobatis nga Greqia. Edhe unë ashtu si të gjithë tetovarët kisha kuriozitetin të njëja nga afër poetët. Puna flet vetë. Ajo që kuriozon pak janë disa detaje ndoshta pak private. Dhe ajo që më kuriozoi ishte një poet grek që ka shkruar shumë për Shqipërinë dhe Kosovën. Dhe pyes, si ka mundësi që juve e doni kaq shumë Shqipërinë dhe Kosovën? U përgjigj shkurt, sakt, ashtu si vetëm poetët din të përgjigjen, jam nga fshati gruas. Dhe nisun shtë Kosovo. Nuk isha në Kosovë. Ishe ti atje kur binin bombat dhe shkatronin shtëpit? Ishe ti atje kur bombat hapnin kanale në përfusha për të mbjell farën e vdekjes? Kur në pranver mbillin Kafka dhe në verë konin jetë të pastra dhe të pafajshme, ishe atje? Dhe në qovë se nuk ishe atje, ku ishe? Merje pjesë në një konferencë për paqen e botës? Bekoje zbulimet e reja krejtësisht të sakta të shkencës? Kujtoje me të merë viktimat e Hiroshimës? Apo admiroje eksperimentin e shpërbërjes Einsteinit që me krenari mësojnë në përshkolla? Dhe në qofë se nuk isha atje, mos valë fshikeshe nga frika për të gjitha atyre që ndonin në emër të paqës? Apo ndoshta afër një gjakut të nxekt, duke shijuar lumturin e të një zakonshme të njëriut, neglijent, të cilin e kanë bindur të besoj se gjithë shka është shkruar nga Zoti, dhe çdo gjë rreth ti ndodh për lumturin e ti, kudo që të ishe. Si që te do të mundje të mendoje, nuk ndjeve të merin, nuk dë gjove zhurë më shurduese, teksa aeroplanet kalonin si brëshëri sorash të frikshme, nuk pe fëmit pa fashëm që prej brëshërive automatikësh notonin në gjak, kudo që te ishë, ashtu si kurse edhe unë, nuk ndjem vdekjen të afroj dhe të ngri shpirtrat tanë. Për para se të hynim në salë, të gjithë patëm kënaqësinë që të ndjekim ekspozitën Eksodin 99, me fotografi nga lufta e Kosovës, në të cilën autori ekspozoi një numër shumë të vogël fotografish prej kolanës prej 15.000 fotosh. Unë do t'ju kërkoja një duartrokitje për fotografin Aslan Krasniqi, i cili me punën e ti nuk na lë që të harrojmë historinë, dhe pse jo, na nxit që të nxjerrim leksione prej saj. Është shumë e rëndësishme kjo. Sërisht i lëm skenës poezisë, sepse për atë jemi mbledhur sot. Kështu që do doja të ftoja Braha Rosenfeld nga Izraeli. Milestones. Piketat. Eja tek unë nga jugu, nga Afrika e largët, le të themi, kepi i shpresës së mirë, vendi ku të gjitha anijet friksojnë. Pra, eja tek unë nga jugu, ja gishtërinë të mi. Ti the se këmbët e mia janë aq të bukura. Ngadal. Goja e puthur
e juaj mund të mbuloj të gjithë kontinentin. Me prekje të ngrohta të një njeriu të zi, drita shkëlqyese jugore dhe ashkla të ametistit. Por të lutëm, mos mbyt në tetin e kuq. Ecë me frikë. Kalo me kujdes në mes të dy shtyllave të Solomonit, si dhe në mes dyrëve të parajsës dhe dyrëve të ferrit. Me gjuhën e lëmuar dhe buzët e dridhura marrin rrugën e shenjtë në Jerusalem, ku një grumbull gurësh të dashurisë të presin në një pyll të pishave. Pastaj shko poshtë, poshtë derisa bie në zemër të luginës e qarjes së madhe. Deti i vdekur, shënimi më i ulët në rezultatin hynor, ku veshi i madh i brendshëm është qëllimisht me dëshirën të bëj dashuri. Në shkretëtiren judese, në kufi me egërsiren, trombetat e Qerikos do të shpërthejnë, zhurma tektonike ka me të shoku, dhe dy prej nesh do të ngrihen kaq pranë, kaq larg Zot. Ftoj në sken Galina Ganeva nga Bullgaria. Dhe zëpoqnim së tebe si qku u të në qelë. Përse jo? Filojnë nga filimi. Në një qytet të vogël, të shkret, me dredha rrugët, dhe një kafene që të vënë gjumë, jeta jonë e re, dhe e vërtet e ndesh shpikur. Do tjetë një të takimi rastësishëm, në një shesht të papërshkrueshëm dhe të heshtur. Do t'jemi pa njohur, misterios, joshës. E ju do t'jeni jo më shumë se një i huaj. Dashuruar, do të prisni për mua rrugën e modës e vjetër, duke sjell lule të kuqe dhe pasion të përhapësh, e në kinema të vjetër që ju do të mbani dorën time, nëse kam qenë i pazëvëndësueshëm. Do të marrë me qira një shtëpi me një taracë, dhe një thupër argjendi aty pranë. Dhe ne do të shkruajmë romancën tonë. Pse nuk filoni atë të gjithën nga filimi? Ata thonë se ne të gjithë e meritojmë një shans të dytë. Tashmë është publikuar dhe që të gjithë dim se juria e përbërë nga Zoti Visar Zhiti, kryetar, Ndue Ukaj dhe Xhelal Zeineli, antar, i akorduan çmimin letrar Naim Frashërit e edicionit të 18 të Festivalit Ndërkombëtar të Poezisë, Ditët e Naimit, poetit italian Sebastiano Grasso. Gjithashtu, drejtoria e festivalit i akordon edhe titullin antar nderi Festivalit Ndërkombëtar Ditët e Naimit, për ndimesën e veçantë të dhënë në fushën e letërsisë. Ftoj në skenë zotin Shaip Emrullahu për të dorëzuar çmimin poetit italian Sebastiano Grasso, si dhe kryetarin e jurisë zotin Visar Zhiti për të lexuar motivacionin dhe patjetër poetin. Kam kënaqësinë të lexoj motivacionin që juria i dha çmimin e emrit të ndritur të Naim Frashërit ton, poetit të njohur sot, jo vetëm në botën e poezisë italiane, po dhe asaj europiane, zoti Sebastiano Grasso. Motivacioni. Sebastiano Grasso si jepet çmimi i madh letrar Naim Frashëri, për vargjet e tij të dashurisë, në të cilat lexuesi identifikohet, teksa ato flasin për përditshmërinë. Klasik dhe modern në të njëjtën kohë, vepra e tij frymon, larg nga shtrirjet letrare, e aftë të shprehë jetën e vërtetë.
Festivalin Ndërkombëtar të Poezisë, ditët e Naivit, Zotit Sebastiano Grasso. Që nga këtë qasë jeni dhe antarë nderi i festivalit. È un piacere e un onore ricevere un premio simile. Është kënaqësi, është nder të marrit një çmim të tillë. Ma questa sarebbe una frase comune. Por kjo do të ishte një fjali normale. Unë shoh që në mbas shpatullave të mia, popullata poetëve është shtuar, po ashtu edhe spektatorëve, edhe unë shpresoj që në vitet në vazhdim, në vitet e ardhshme, kjo gjë të barazohet, të jetë gjysmë andej dhe gjysmë kthej. In stazione. Në stacion. Fantazmat fryn gjoksin dhe hovin, duke lënë fosile e përëndime të dashnorit tëndë, në gjyrë bordoje. Aroma e bukës e mykur kryon pauzët të jetë të gjata në këtë stin e ndete pambaruar. Rënja e moti mirë shkridhet nga dheu i shkrift. Të enten nuk do të vish me trenin e parë të mëngjesit, që niset nga Sondrio, por unë po pres tashmë në stacionin qendror dhe mbledh zjarrin e mbrëmjes të trageteve në laguna. Ndorojmë zakon, pak nisje, te për arritje. Këtu jemi shumicë që presim dhe pamja me mese vazhdon. Ngulmon një lojë shkëmbimesh e përshëndetjesh. Alcune poesie nei libri hanno le note nella dicitura, naturalmente questo. Në botimin original ka disa fusnota që po ju shpjegoj më përpara pasi nuk ka mundësi tash në këtë moment. Edhe Manuel de Fagna. E para është një personazh Manuel de Fagna, edhe e dyta janë disa vargje të Lucisë Lamërmurit të Donizettit. Mentre ti agiri di notte nei giardini di Manuel. Teksa entrash gjatë në natën në kopshtet e Manuelit, mbi ne shpikin ret drejtimet e reja. Të marrë me vetën biçatit e Sondrios, etale, bardhësi bore, rënë në agoni mes gotullave të tjegullave, ashtu si gjarpërind. Do të vinë të ty mbi fllade shërëtimet e mija të ndezura, do të dëgjosh me detin që mërmërit Jehonën e vajtimeve të mija, i këndon Edgardi Lucies, Jehona jote është e imja. Purtroppo questo libro che è uscito già da un anno e mezzo in Ky libër është botuar në Shqip para një viti gjysmë, për fat keq nuk ka ngelur, shumë kopje dhe unë do dëshiroja të ngelja të ofroja këtë kopjen që më ka mbetur vetëm mua, kryetarit të bashkisë Tetovës. Ftoj në skenë Nikolaj Stockholm nga Danimarka. Vrede skyer af skrift truer mit landskab. Automorfologi 1-4. Rrethe e zemruara nga të shkruarit kërcnojnë peisazhin tim. Kur më në fund kapa shpatën time, ajo ishte ndryshkur që shmoti. Është një klith më palot, është një plag që zdo të shërohet, është një det që zdo të luzoj, është një kali verber, ka një tjetër qartësi, ka një varë, pas një kufom të vetme, s'ka zemër një i dëbuar, s'ka shtrat për të këputurin, s'ka flamur për erën. Unë tani jam në shtëpi, kudo, dhe nuk vim nga kudo. Jocelyn Love Kerse, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Incoming! Take cover,
from the missiles. Rrëvesh plumash dhe plaçkitje bomba fjalësh. Po hyn. Mbrohu. Ta imitoj pak. Nga raketët e hedhura, nga një shok i betejës, i një rasti, i shpirt binjak në gropën e dherpës, dashnori kthyer në opozitë operative që operon prapa vijeve të armikut, duke hedhur në rrebesh granata prej fjalive zjarrvënëse që brenë ndërgjegjen dhe lën pas shkretim emocional. Kësa herë nuk është mundësi, as tërheqje, as dorëzim. Diplomacia është praktik arkaike e luftrave të djeshme. Nuk do të ketë marrëveshje paqe kur dashuria mbahet peng, e maskuar, e lidhur, e shtuposur në fragmente filmike kujtimit bajat dhe akmarja është një timresh e veshur me rroba mbrojtse e aftë në artin e lashtë të shqelmit në prapanis me fjalë në gatishmëri për të fituar një zemër vjollcë për mbresat e saj. Kërkime faljeje nuk mund të shuajnë kur agonin e një plage thithse, gjoksi të mbështjellë në celofan, për të qetësuar gurgullimin e frymëmarrjes së shkurtuar të heshtur në një murmurim të ulët më para afrimit të vdekjes, një vrasëse kundërshtare me keqardhje nuk është balsam lehtësues, ajo qen ka napalm. Të gjithë e dinë që napalmi kundërmon për organet më të ndjeshme me strehim në nëmbrinjë. Fjala është kali i Trojës, i afruar nga nevoja për shërim, nga që nuk është më i burgosur lufte, armiku është i lirë tani për të qelluar, e armatosur dhe ngarkuar, plotësisht, automatikisht, duke zbrazur një pas një magazinat të mëdha për të vrarë me mirësin që ajo perceptoi si dobësi, pa marrëvesh kur që synimi i mirësis ishte vrasja dhe që edhe ajo do t'ishte viktim e kësaj lufte. Ftoj në sken, Ndue Ukaj nga Shqipëria. Loja e kujtesës. Pasqyra re e ftohtë si opull antarktiku, përballë syve që shikojnë habitshëm. Aty është pika zjarrt si vendi ku lidh Prometheu dhe nyja e dilemave që bluajnë mendjen njerëzore. Si në sken teatri ulesh dhe ushtron dramën e harrimit. Mbas çdo përsëritje ndjej një shtëngim në fyt. Aty s'ka Zeus, as kush zbërtet nga idhrimi, as shkëmbin me të lidhë për ta. Ti ecë një para me trupin elastik, para regjisorit që fishkullon për te mureve të teatrit. Ti se nje, a i se nje. Veç dë gjën instruksione, si shuen kujtimet, si tjetërsohet kujtesa. Veshët tu janë të lodhur, dëgjojnë shushërima fjallësh, klithma fjallësh, dhe britma të njëriut që lufton të qlirot nga vrangojnë të dhemjeve, vrangojnë të rubris. Skena është e zbraz dhe ushton, si ushton zëri shtektarit në pyllin e pa fund të mistereve. Pastaj, diçka ndodhë në brenda teje, të trazojnë ëndrat si fantazit e fëmive. Unë s'flasë, nuk guxoj as me hesht. Ti dridhesh në skenën e zbrazët, ushtron dramën e harrimit duke lëviz një para e dy prapa. Lëvizjet tua janë të ngadalshme, në heshtin që kumbon sheh dy sy, si fantazmën e Hamletit, rrudhësh, tkurrësh dhe hajnë mazhin tënd. Aty pushon shikimi i zbet në dritën e sëllës, kërkon hapin e humbur. Mes është një tunel, ku qirinit shuhen si dritat në këtë skenë boshe. Skena është e frikshme, e zbrazt, ashtu si drama jote. Zdë gjotë as një zonë, veçti urvatësh me të tërsu kujtesën. E ajo, tërbohet, ashtu si shtërbohet deti i pamëshirëshëm për plasë misteret e thelësive. Aty flutrojnë të vërtetat që vezullojnë në duart të tua plot zjarë. E ti shtërngon fytyrën, shëvetën në pasqyrën që ti shfaqë të vërtetat e fshehura, rrudhat në balin tëndë, sytë e tretur, që mbalat që mbulojnë dhembje, flokët e shprishura dhe buzët e thara,
dhe t'u ofër dëshirat, gishtat që dridhen, duke selektuar dëshira, kujtime, përballë Jehonës së kujtesës, ripasqyra dhe dëfton ato që si duam. Faleminderit. Han erskapalon. Ai është një klishe. Teksimi i tij është thënë, thot, thuaj, tha, saga. Unë them, ne kemi thënë, shkatrim vizual, blathermia, kompresive. Shkojnë në qarje, hezitimet, prishjet, hapsirat bushura, a i vazhdojnë tutje. Shpallë mbi qarjet jashtë, kur nuk lejon askund të lëviz hapsira, njofton. Rastësi nuk janë mbi emrat, asnjëherë mbi emrave. Pret një kënd vështrim, shkon në një pik pamje, shprek fjalët nga prapa, incizon magnitur, listat e pakalueshme, unë them, askund. Ndryshim, tani dhe i gjerë. Shumë prej poetëve që janë sot në skenë, vinë për herë të parë në Tetov, vinë për herë të parë në festivalin Ditët e Naimit. Por, ka dhe nga ata poetë, të cilët mbasi vinë një herë, dashurohen me Tetovën, me festivalin, nuk di, me gjithçka. Kur them dashurohen, e them në kuptimin e parë të fjalës, sepse dashuria për poetët është muza. Dhe shumë prej tyre kanë shkruajtur për Tetovën, për festivalin, do me thënë për muzën e tyre. Do doja të përmendja këtu Athanas Vantev de Tracy, i cili ka bërë një libër të mrekullueshëm me poezi, i cili është botuar nga drejtori i festivalit Çajpe Mërllahu dhe nga gjithë bordi që kanë punuar, me poezi për të gjithë fituesit e 17 edicioneve, se të 18 e presim në natën e tretë. Së është i vetmi, sepse i tillë është edhe poeti që unë do të ftoj tani në skenë. Edhe ai ka shkruar për Tetovën, për festivalin. Gati-gati ta ftosh në këtë festival është ti dhurosh vetes një libër të ardhshëm. Ftoj në skenë Giuseppe Napolitanon. La prima volta che sono venuto 6 anni fa, no? Ho scritto un libro che mi ha portato fortuna. Libri i parë që shkruajta herën e parë që erdha në Tetov 6 vjet më parë është një libër i cili më ka sjell fat. Vitin e kaluar, unë shkruajta një tjetër libër për Pejl. Da 4 anni pellegrino poeta nei Balkani. Për 4 vjet poet pellegrin në Ballkan. Më mungon te Kosova të kompletoj një gjeografi e cila në të vërtet kishte filluar kur ekziston të Jugoslavia me kontradiktat e saj. Ndoshta edhe më e vështirë të fshekësh përsa mund të ketë vullnet të mirë që të shëndërosh edhe poezinë në qelës për të hapur porta e thyrë kufin, duke ftuar të paktën shpirtrat në balafaqim. Të kujtosh një poet duke ftuar poetët nga të shumtët që i kam njohur. Ta përkujtojnë me poezitë e tyre është dhuratë më e bukur për ta kujtuar. E është një ide që kam dashur ta bëj prej kohësh për babain tim. Do kisha nevojë mbase vetëm për kryetarin e pejës. Një kryetar të gatshëm të çmoj punën e atyre që dhanë aq shumë nga jeta e tyre për qytetin i cili duket pak ka ndonjë interes ti kujtoj. Tani do të kaloj te numri tjetër, Bohdan Zadura nga Polonia. Możemy nazwać ten przymus wolnością. Ne mund ta quajmë këtë detyrim liri. Plazhet e prillit shkëmbor dhe zbrasti, dhe era e vetmuar është kudo e pranishme. O pranverë, drita nga yjet vrapon të syri shumë gjatë,
Gjelbrimi mbledh veten në lëvizim shumë gjatë. Ne mësojmë durimin. Shumë pyetje formuluar dobët për këtë jetë. E përvojat shumëta përjashtuara. Ndoshta s'ka përgjigje. Ndoshta. Ndoshta përgjigja është në pyetje. Ndoshta mund të jetë një eksperiment të jesh. Ndoshta. Tani e ka radhën poeti Levent Karatash nga Turqia. Havadan, Sudan. Hava i seyrediyoruz. Kurtların korkacağı yağmur. Shohim ajrin për të cilit edhe ujqit do të trembesh. Bështjel balte, ajr i erët. Duke qëndruar në ditare, krahasoj alin e djeshëm dhe të ditëve të tjera. Oh, Zot. Mungesa e dritës në dhemb shpesh. Errësira e shpirtit në dhemb. Kjo është, themi, hija e dreqit dashuri e kohës. Mendojmë për fantazma që lagën shiut, kur kalojnë stin paralelesh më shtjell vend pas vendi. Mendojmë si kur ai hap çadrën dhe mbyll, flasim për kohën, kur ajo pikon, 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 u besojmë avioneve fluturues, dhe trenave të pariq. Shohim detet dhe fillojmë të flasim për ujrat e ti të ati. Oh, themi, e shoh detin. Sa të toja të prekësha të ka i prekër, ndjejmë shiun në fund të ti. Gjersa ftohemi, gjersa trembemi, si kur erat në prekte. Zgjohemi me ujin, flasim me ajrin, si gjithë të tjerët më parë, flasim për këtë, për atë. Robert Simonišek, Sloveni. House, I would like to stop here. Do të doja të ndalem këtu, ndoshta vetëm për disa muaj. Ndoshta për disa dimra. Jeta është më pak e parashikueshme se klonat e gazetave. Pozicioni i tyre i ndryshuar që nga dita e djeshme karikaturat që qetësonin me pushtet. Jeta është më e ndritshme se xhami më i holl, e cila fluturon në tokë dhe qiell. Para se të vonojnë vendimet tona. Nuk çaj kokën nëse qeramikat janë të shurdhra, nëse zëri i vijave të derës, vrimave të tyre dhe dritaret rjedhin e ajrit të mprekt, brejnë dhomën e gjumit gjatë natës. Dua të mbledh mendimet në këto tavane, dëgjon jehonat e variacioneve, kthehet përmes një korridori të qatë dhe ngulit veten në një peizazh vjeshtë. Të gjitha venitjet e jetës ishin në mëdyshje për të bërë marrëveshje ndonjëherë në vende të rrezikshme, ndonjëherë në procesin e magjistareve të mira. Lëri muret e bardhë të rriten lart, dhe gjestet e pjesëve të tjera të tyre, lodhjet e të trotuareve. Më lejoni të ulem nga flaka, duke të rrëhequr shpirtrat pas shpinës sine. Do të doja të ndalem këtu. Dorëzoj pasaportën time të shkurtës. Derën e përpara, vazhdoj me të njëjtën arsye, para senata të kapërcej gardhin. Disa rëzhiti nga Shqipëria. Engjëlli i shqiptarve. Engjëlli i shqiptarve po ecën zbatur kësaj dite të ngrohtë.
kam bëduan që jojnë tokën ashtu si sytë ledzimin e poezive. Dy flatrat e engjëllit të shqiptarve sa nga dalë për lëvizin, edhe jo për të fluturuar, ja sa për të krijuar një puhiz që të freskojnë mendimet për rreth. Sot do të të ri me snesh, engjëllit ynë, ti gëzojmë i flatrave të ti antonat, dhe jo gjithmonë kanë qenë kaq mirë. Herë dhëmë të njëra, rëndoje dhe nuk lëviste dot, dhe herë tjetra nga plagët që i shkaktoni sqepat dhe këthetrat e grabit qarve. Binin pënd dhe vite, pikon të gjaku nga qieli dhe mbusheshin plaja tona me lull kuqe. Nga qieli zbret e kuqe e flamurit. Faleminderit. Victoria Slavuski, Argentinë. Redundance. Pavarësisht. Pa marë parasysh se sa i zgjuar je, do të vdesësh. Pavarësisht sa i hishëm je, sa zemër bardh, sa koprac, sa i zymt. Pavarësisht sa i errët je, sa i droguar, sa i bardh. Pavarësisht sa i lehtë, sa i mirë. Pavarësisht gjendjes tënde të shpirtërore. Sa i keq, sa i çmendur, i dëshpëruar, sa i trash. Pavarësisht cilës feje i përket. Pavarësisht se sa besimtar je. Pavarësisht sa dështime ke kaluar, sa suksese, sa ekstaza, sa justifikime, sa abuzime, pavarësisht sa i mëshirshëm apo i devotshëm je, sakrificave për të realizuar veprat e tua, pavarësisht sa i ëmbël, sa i ri, sa i dobët, apo sa plak dhe i humbur dhe i devotshëm, pavarësisht besimeve të tua, pavarësisht sa i trembur je, ti do të vdesësh. Unë do të vdes, pavarësisht se si, sa produktiv apo joshës, sa krijues, apo sa likuit, apo sa i holl, apo sa koprac, apo sa nevrik, sa dinjitos, apo sa mumje je, pavarësisht se sa frikacak je, apo një bujar i pasionuar, sa i tremur, sa i menqur, sa i mërzitshëm, sa i rënë shpirtërisht, sa i mprekt, sa i talentuar, sa korrekt apo inkorrekt je politikisht, altruist, egoist, hedonist, pavarësisht sa mizor apo i shurdh dje, me siguri do të vdesim, unë do të vdes, dhe djali yt, dhe i dashuri im, dhe baba yt, miqt dhe armiqtë e mi, dhe macja jot, dhe qeni xhaxhaj tim, dhe çdo plesht, dhe kanarina e të gjithëve, pa marrë parasysh sa i famshëm je, sa i sinqert, sa i hipokrit, pavarësisht se sa shtëpi, lop apo makina ke, apo libra, apo të dashur, apo borxhe, pavarësisht besimit tënd, racës tënde, apo sa i varfër je, sa i bukur, a i shëmtuar, pavarësisht se sa budallaj je, sa primitiv je, sa i dashur je, sa të duan, apo së të duan, ne sigurisht do të vdesim. Pavarësisht se çfarë bën, çfarë dëshiron që të kishe bërë, apo çka ke bërë, dhe do të doje, mos ta kishe bërë, pavarësisht se sa dëshiron të flasësh, apo të qeshësh, apo të vjedhësh, apo të qash në shkretir, pavarësisht se sa i shëndetshëm apo i pasur, sa i sëmur apo elegant, ti dhe unë sigurisht do të vdesim, si të gjithë, në formën tonë të tanishme, apo në manifestimin që do të shuket. Lufta dhe vrasja janë gjithmonë mbi vrasje, gjithmonë të tepërta. Burhanedin Gjemaili, Meqedoni. Qaste vetëmije. Nata e matur me vetëmin e fjetur, shkundi rete zeza mbi gjamin e dritarës dhe zgjoj heshtjen timet plandosur. Gjersa shikoja portretin e këthyër në albumin e kujtimeve të zjedhra që më këteni në kohën e shkuar, e zëri i humbur brenda labirintive të haresës më levron të shpirtin me pyetjet e pareshtura e nuk më qelte portat e mundësive të mbyllura me raptim shiu. Falënderit. Kadir Aydemir, Turqi. Dirinde. Ylli i ftoht i fshehur në trupin tim është për ty. Zëri yt është era
në duar tuaja gjumi i njëti diell i cili na ngroh të dyve. Kam dëgjuar që deti shkoi në tokë, uji i tërheq zemrën time. Më jepni putësi, skajet e natës, me ardhin e ftohtë, zogjt janë çuar në mërgim, era më kros kundër jush. Dimri i poezisë, ju shpërndani pluhur mbi të borë, sqepi i njerije shkurton në rakun e mirë, mendoni për të gjitha që ndodhin, kuptojnë stalaktitet që është zemruar me diellin, baba juaj është degur. Atje është një kamion që mirë për para shtëpis. Kuptoni, lotët e tu nuk do të shkrijnë këtë borë. Ilire Zajmi, Kosovë. Janë fëmijë që nuk rriten kur. Fluska që pluskoj në ajer. Joshje për të shijuar mollën e mëkatit. Braktisje kujtesës. Hi i shëndruar në eshk. Dëshirat janë hieroglife të lashta sa bota. Mesazhe në shishe. Dëshirat e vërteta janë ato që sa arrim të njohim akoma. Që zgudzojmë t'ja pranojmë mas vetës. E thell, thell, në skutat më të largëta, mbyllim syt në rësiren e dhomës padritare. Pyetemi, vërtet, a janë tonat, apo të hijeve që në rrethojnë? Dëshirat janë zogjtë të trembur shtektar, nga vendet të panjohura vinë, në vendet të panjohura shkojnë. Faleminderit. Bujar Ploshtani from Macedonia. Fjallën deshën të zhveshin nga fjalla, nga magjia e saj që një kompe ngre në këmbë. Deshën të vrasin, si në duel, tinës, por nuk mund të ndotë. Deshën të mbydhin në qeli, të shkëpusin nga vetë fjalla, edhe këtë nuk e bëndotë. Hëna është ngjitur në qiell, me pamjen e kaltërt, te këndrit gjamin tim për jashtë. Një drit pingule syt mi zverth, më hin brënda meje, si shtiz, kur fjala të përton thell. Fytyrën kam bështetur në gjam, duke pritur fjalat më thot brengën e saj të fundit. Pre fjalës nuk rodhi as brenga, as dhembja, veç triumfit sot në leri. Faleminderit. Pas një udhëtimi me peripeci, ja doli që të mbërri në këtë skenë edhe poetja nga Italia, Laura Garaviglia. Indicativo presente. Indicativi tanishu. A jeni dhe ju duke kërkuar linjat e universit në mesin e gabimeve horizontale të ditës? Çfar nëse zeniti ishte në të vërtet këtu, në parvazin e ditarës me zbazosh lulemine. Hija e pas ditës në shkallë. Në këtë munges heshtje për shkaku, ose në qoftë se koni i dritës do të ngatërohej në barë, ky çast i kthyer i zverdhur në mes të ardhmes dhe të kaluarës. Zermin, Drognembrod, Belgium. Ithaca, as you know, the kingdom of Ulysses. Ithaca. Me kokën si lëlkuqe ëndrash, dielli pikturon një tjetër ditë. Shpërndan dritë, tej mbi kuror malësh, që mbështjellin me zdeu. Një detë perlash dhe argjendi gjyros parajsën blu dhe të bardhë, e fshin prej kokës ashpërsin e kujtimeve. Asgjë nuk zgjatë në tokë a univers. Red bëhen ujë dhe ujë lumë. Ujë lumit humbet në detë, avullohet, dhe red
përsëri bëhen ujë. Slavica Dabevska Kirovska, Macedonia. Gorda kako ikona. Vjen koha të derdhet dhimbja. Vjen ngadal koha e mirësisë. Mirupafshim, ja çasti i agonisë. Orinia ime tash dihet ardhmëria. Ngadal nga pendla të butë, rën nga çerdhja, të arkangjelve dje të reve të ndritshëm, më të ndritshëm edhe se unaza e hënës për çudi, nga të gjitha rrezatimet dhe shkëlqimet magjike. Ngadalsoj esjen që të shohë para meje, u gjenda sikur para kopshtit të zjartë, një shpirt i përvuajtur theket me ty, tash haproj pas gjurmëve shpirtërore. Nuk të diset nga njolla e dhimshme, ky është çast i mëshirës së zjartë. Kaluan shumë vite të provokimit, koha nga dalë më qonë në dritë. Bota të qeta i zbulova tash të qarta, shpirti tash më pret si lulja, nga i cila lindin frytet të majme. Botra të qetra i zbulova tash të qartë. E them jetë e vërtet, vetëm unë mundem të këndoj kështu. Këngët e mia janë grimcët bekimit. Heshtni këngëtar tjerë, kur do të qahet. Ftoj në skenë Entela Kasa, nga Shqipëria. Mirëmbrëma të gjithëve, Entela Kasi nga Shqipëria. Jo, nuk ka problem. Më lejoni të falenderoj organizatorët, durimin e gjithë njerëzve në këtë mbrëmje për të na dëgjuar ne që nuk reshtim së foluri edhe së shkruari. Dhe në nderim të qytetit të Tetovës, do lexoj poezinë Fjala, që i kushtohet babait tim. Fjala në syrin e natës zhduket, më ndafshti si dhimbjes, lindur me dritën, pakur, terur, në moskund, kur vjeshton bine e vetvetja, lënde pasosur, ky gur që shndrit në hond të gremisur, detit të dhimbjes dhe kripës, merë formë mermeri, statu i bëhet të ndrës që, umbyll në kullën ku, gjyshi, shtron të lëkurët e deleve të bardha, të ngroheshin miqtë. Atje, ende hiri i drurve të djegur, më shqith platra zojqë shti ikur, e jashtë, në malin me pyje, vjen kënga e ka ershme, pa tinguj, më shtjel në kuti argjëndi, botës të fsheta, ku heshtja rëndon, sa ari, e sot, shkundem pëmë të pjekura, e bijan në pragun tëndë. Faleminderit. Dhe në fund të natës së parë, pa diskutim që një falenderim i veçantë shkon për sponsorat tanë, pa të cilët do të ishte e vështirë të realizojë ky festival. Falenderoj Ministrinë e Kulturës së Republikës së Maqedonisë, Komunën e Tetovës. Falenderojmë gjithashtu Televizionin Shtetëror të Maqedonisë, programin në gjuhën shqipe, si dhe Qendrën e Kulturës së Tetovës. Faleminderit miq që ndëjtët me ne gjatë dhe bukur shpresoj.